Unë kam qenë një në njerëzit që më së shumti të paktën në Tiranë e kam mbështetur dhe kam qenë entuziast i binomit Albin Vjosa. Edhe pse ndonjëherë mua më kërcisës të më thonin, shpeshherë më thonin ti je i djathtë, Albin Kurti është i majt, pse më shtesni. Në fakt unë kam qenë një ndër të djathtët që kam mbështetur Albin Kurtin. Dhe binomin e Vjosa Albin e kam mbështetur në ato gjëra parimore që edhe sot më duken të drejta. Në qëndrimin në raport me Serbinë, sovranitetin e Kosovës, në rezistencën kashi lojrave për formulave cilat donin në çdo rast ti shpusin nga diçka Kosovës. Por do të thojë që sigurisht mund ta pranoj, ishte një binom atipik. Vjosa Albin Kurti është një majt i theksuar në bindjet e tij ideologjike, por dhe Vjosa Osmani është gjithashtu një djathtë e theksuar, është një rrugoviste e theksuar. Mendoj bashkëgruktimi i tyre i suksesshëm, shumë i fuqishëm, ka funksionuar përballë rrezikjeve që Kosova u përball dhe me sukses. Por mendoj që sot duket sikur ka një rikthim në ideologjitë e të dyve. Gjithmonë më shoh dhe kjo ekspozohet më shumë në politikën e jashtme, ose kur paktën unë e vëre më shumë, s'do gëzoja të hyja në politikën e brendshme qeverisjes, por sidomos politikën e jashtme kjo ekspozohet. Dhe mendoj që në vlerësimin tim pika ose elementi i cili krijoi reaksionin e shtytës ka njëri tjetrit, ka qenë raporti dhe marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të do themi fare hapur troç bordi i paqes. Për Vjosa Osmanin ishte aleanca me SHBA-n, është strategjike, është pa kushtëzuar, është totale, është all in. Me sa duket për zotin Kurti, filozofinë e tij kërkon një qasje më reciproke, më kujdistante dhe me aktorë të tjerë. Unë them se të dy janë kthyer në ideologjitë e tyre. Vjosa si një djathtë, si një pro-perëndimore, pro-amerikane, Albin Kurti si një i majt me një dozë sovraniteti apo i kujdistance nga ndikimi i fuqive të huaja brenda vendit. Besoj që ky në thelb është kjo është një qëndësi ideologjike e cila në këtë moment u ridoli të dyve. Po të mbledhësh sot shenjat në të shkuarën, mund të isha dhe e pritshme. Jo them, unë isha njeriu i fundit, po i fundit fare, qoftë në ekipin e presidentës Osmani, i cili besoja që kjo mund të ndodhte. Paralajmëroi kishte shenja, por unë kam qenë jo them i fundit, jam i zhgënjurë i madh, po doni të dëshpëruar i madh që kjo ndodhi. Por kjo ndodhi. Tu kemi një qasje politike apo ideologjike të kundërt që përplas. Dhe ju thash, në vlerësimin tim, secili është i lirë të thotë versionin e vet, dhe aktorët po doni zoti Kurti apo Vjosa Osmani, por në vlerësimin tim, pika, elementi që shkaktoi reaksionin kimik mes së dyve ishte bordi i paqes, shpejtësia me cilën Vjosa Osmani kërkonte të lidhej politikat e Kosovës, orientimin strategjik i Kosovës me Shtetet e Bashkuara e Shtëpinë e Bardhë. Në zoti Kurti kishte një lloj më, po them rezistencë, po një lloj ngadalësi njëritën tjetër, apo me do të kërkonte një vlerësim më ekuidistant me të tjerë. Mendoj që këtu ka qenë përplasja ideologjike kryesore. Pastaj në marrëdhënie njerëzore, procesi zgjedhjes, garancitë që u premtuan pastaj nuk u dhanë. Këto janë problemet të cilat besoj mas datës 4 apo 5 do të kemi më shumë mundësi të sqarojmë. Nuk e di se kam patur fallin apo fatkeqësinë jam dëshmitar i disa vërtyre, dhe mund t'i dëshmoj në vetë të parë. Por do doja t'ju respektoja për këto flasin mbas datës 4 për treguar detajet e çfarë ndodhi, si ndodhi, kush i kishte votat, kush nuk i dha votat, kush premtoi dhe kush nuk mbajti premtimin. Ju falenderoj shumë zoti Çollaku për bisedën dhe kohën që na dedikuat. Faleminderit unë ju, Knesi. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.